Qeveria franceze do të shpenzojë një shumë prej 150 milion eurosh për të forcuar praktikën e lëvizjes me një pasager në makinë në rrugët e qendrave të mëdha urbane. Në thelb, francezët po përpiqen në këtë mënyrë që të zvogëlojë numrin e makinave që lëvizin çdo ditë me një shofer të vetëm. Koncepti carpooling parashikon ndarjen e një automjeti nga dy ose më shumë persona, dhe ai person që e ndërmerr këtë do të shpërblehet me 100 euro. Kjo shumë do t'i kreditohet pronarit të mjetit që në momentin që ai regjistrohet në një nga platformat ekzistuese të carpooling. Një pjesë e shumës do të paguhet nga momenti i përfundimit të procesit të regjistrimit, ndërsa pjesa e mbetur do të kreditohet në llogarinë e pronarit të mjetit që nga momenti kur ai kryen 10 udhëtime me 2 ose më shumë pasagerë. Vendimi i qeverisë franceze u mor në një përpjekje për të kufizuar kërkesën për karburant në mes të një dimri të vështirë energjie dhe gjithashtu për të zbutur ndikimin mjedisor të udhëtimit të përditshëm me automjete private.